Mirëse u rikthyet. Me zonjën Vjosa po ju mirpresim tashmë në pjesën e dytë të gatimit për ditën e sotme, një propozim tjetër shumë i thjeshtë, shumë i shijshëm, shumë i shëndetshëm në këtë kohë gri, pra shteti Roza është për ta. Shumë bukur. Ç'do bëjmë? Do bëjmë një supë dimri me pul. Më pëlqen. Pa vezë. Mm-hmm. Përbërësit për të realizuar këtë recetë janë një dy kofsha ose një trash kofshe. Po. Shpatull, mirë thash? Mirë. Shpatull. Dhe një kofsh. Është e mjaftueshme, aq më tepër kur ato janë të bollshme. I vendosim, valojmë ujin. Mm-hmm. Para se të valojmë ujin, kemi vendosur këtu e rregulloju. Okej. Okay. Një qep të plot. Një qep që do ta largojmë. Kemi vendosur dhe 3 thelpi hudhra. Ja. Gjatkohës që rregulloju, do dalin të 3 thelpi të hudhrave. Okej. Okay. As yndyr, as një gjë. Në moment që fillon e zjen të nxerja, vendosim mishin që kemi larë dhe pastruar. Në rregull, super. E lëm që të zjej më shumë se 30 minuta. Po? Që mishi dhe kocka e shpatullës edhe e kofshës të nxjerrin komplet ato lëngjet e veta. Vitamina. Po, po, pa tjetër. Këtu kemi, mirë do t'ishte, unë mendoja se kisha këtu, po s'kisha, makarona shërie nga to që janë si spagetet, po, to, po të thërmuar. A, po. Po s'kisha nga to, s'ka problem mjafton që t'jetë një makaron e vogël, unë kisha nga këto si jeri. Po. Një karot... Po që në gjyshe fida ato. Po, bravo. Okay. Një karot të prerë njësoj si fidet po, dhe si ato shëriet. Po, shumimet. Po, një patate të madhe, ose dy patate mesatare, që dhe këto unë do t'i gri nga ana e imët, këtej, okay. e rendes, që mund të vazhdoj Alban. E vazhdoj unë, po. A e të mua. Kemi dy specat vogla fare, se ato të kuqët që janë pikant, po jeshil, ose një. Kemi limon, lëng limoni, mishin që e kemi coptuar, një tuf majdanos, krip dhe piper i zi. Tani këtu, do të vendos 2-3 lugë vaj. Vaj ulliri e kësaj vijë nga kona, si gjithmonë. Po, sigurisht. Iku. Hidat. Po, të për normal. Tani. Fillo dhe patatën tjetër. Iku patatja nëmër 1. Vijoj me patatën nëmër 2. Pra. Me që jam mesatare, ja. Hedhim 2 lugë, pra. Vaj. Ja, një, edhe një, dy. Ma atras bëjë dhe servitje. Ja, dhe, qik. Sa të ngrohet vaj, do ka urdis një qik makaronat, shumë pak, që mos të na bëhen pure fare. Hedh makaronat. Mjafton. Hmm? Mjafton. Kaqë? Kaqë. Ta largoj pak të tehun. Sa të kapen makaronat të qikë? Hedhim patatet. Po. Vazhdojmë. Po. I trazojmë së bashku. Mm-hmm. Për 1 minutë, 2 minuta. Për aq kohë sa ne duhet të japim tani në këto momente grafikën. Bravo, sa të japësh grafikën, unë kam përfunduar. Absolutisht që po. I shohim pak përbërësit që zonja Vjollca i përmendi në fakt dhe janë këto që shikoni në ekran. Propozimi i dytë për sot është supa e dimrit me pul dhe për të realizuar këtë recetë ju nevojitet një shpatull dhe një kofsh pule. Duhet një kokër qep, 3 thelpin hudhra, 3 katëta të një filxhanit çaj të mbushur me makarona, tani makaronat ne po përdorim fidhet, ju përdorni ato të voclat të imtat, të shkurtrat, ato duhen praktikisht. Një patate, pra e keni shkruar edhe në ekran, no? Makarona të holla të vogla. Një patate, një karrot, një speci jeshil, një tuf majdanoz, krip dhe piper i zi dhe limon. Speci jeshil të jetë pikant, zonja Vjollca, pak? Apo në bastë të shire? Mirë do ishte, po si pas preferencave tuaja. Okej, okay, në regull atër. Shihni e bëni, thot populli. Pra, e shikoni këtu që në singronë, ha? Pa, pa, pa. E dëgjoni. Gjot, gjot. Hedhim dhe karotën. Të prera në këtë formë,
Këto do të mjaftoj edhe për 5 minuta janë shumë. Fillojnë e zejnë me njerë. Bjerë dhe speci? Ja dhe speci këtu në kubik. Ta grima dhe nozin unë? Po grije. Pak krip. Dhe tani kullojmë këtu lëngun e pulës. Pra, këtu kemi një qep, që ja kemi marrë komplet lëngu, në? Qepën, sigurisht do t'a edhim tani. Gjithsej, unë këtu kam hedhur një liter e 500 ml uj, bashk me pullën. Ja dhe majdanozin e grima. Këtu na dollën hudrat, si pas dëshirës. Dikush mund t'i shtypi t'i hedhi, dikush jo, unë nuk do t'i hedhme. Ok, edhe ne, në shpi, nuk do t'i hedhme. Sa minuta do kjo supë që të zjej? Ha. Aq minuta sa duhet për të zjerë sherijet apo makaronat. Aq. Loj makaronave që kisha unë, do të mjafton të 8 minuta. Këto nja 2 minuta i kam që po përzirën këtë shumë. Dhe për 6 minuta, mendoj që këtu supa përfundon dhe është gati. Tjetë një cilë dhe recetën së parun, të hapë, s'ka problema, së është brumë. Mu të hapësh. Êshtë fërirë mjaftuashëm, mi është në piksur. Êshtë në piksur? Po, po. Shumë mirë. Shumë mirë është. Shumë bukur. Lërë edhe i keni mundësin? Do të kedhim dhe sopa të mishit. Unë nuk kam thënë dhe erë tjetër, nuk e bëjmë mishin fje-fje, se nuk e preferoj unë. Dikush që e preferon fje-fje, mund të ahidhni. Po me thënë të drejtën, si kur s'ka lezeta shu fje-fje, është më mirë kure akshtu, të mbushet luga. Si pas preferencave tuaj është kjo, po? Vendosim kapakun, kam hedur shumë fare pak krip. Do të provoj për shje, basi hodha dhe pak kemishi, po është gjë që e regulojmë. Edhe majdanozin, do t'a vë për të zjerë, së bashku me përbërësit e tjerë. Dhe kjo është supa. Në mbetet vetëm limoni dhe piperi zi. Ja, do hetë gjysë më në majdanozin, për i filloj të zjerë, po zjenë. Po zjenë. Shumë bukur. Do t'u godu i tek filtrat e ekosoftit. Do pa kujti. Dua po me gotat e mija, jo me tuat. Ite me këtë voglat. Zonja Vjolca, uj është dietë, duhet pish më shumë uj. Sepse uj është shumë i rëndësishëm për metabolizmin tonë. Ha, si duket... E shkëqyrë do dhe në qikri. Ok, ja, hedhin. Ti pak uj. Po mirë, ti ku e ditë, unë e kam baruar një shë uj. Po që si ka, unë po e them që atë duket ekran. EcoSoft është sistemi i filtrave i cili ju ndimon për një jetesë më të mirë. Ju dini shumë mirë që jetesa më e mirë ka si element shumë të rëndësishëm ujin. Uji është elementi më i rëndësishëm në planetin tonë. Dhe sa më i pastër, sa më i kontrolluar të jeta e kur konsumojmë, aq më mirë është. Jo vetëm për ta pirë siç po e pimë ne, por edhe për të gatuar më të. Sepse dhe uji që është përdorur për të gatuar recetat e zonjës Vjolca është patjetër nga filtrat e EcoSoft. Kujdes, filtrat EcoSoft janë shumë të mira për një arsye të vetme. Përveç se e pastrojnë pra praktikisht nga të gjitha papastërtit ujin dhe e pini serbes-serbes nga qesmja, por mbi të gjitha nuk i heq kriprat minerale si që mund të ndodhë me disa filtrat të tjera që mund të gjeni në trek. Ato mund të pastrohen, po bashkë me papastërtit heqin edhe të gjitha vlerat që uji sjell në organizmin ton. EcoSoft nuk e bën këtë. EcoSoft është krijuar për të qenë uji sa më i pastër dhe sa më shumë vlera. Nuk keq asnjë element të rëndësishëm nga uji përveç papastërtive. Pini ujë serbes nëse vendosni filtrat EcoSoft në shtëpinë tuaj. Zonja Vjolca? Vazhdo.
Jo, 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 të pi ujë. Pi ujë. Ujë është jetë. Dhe unë e dua shumë ujë. Kripe një hodhëm. Piper një hodhëm. Po. Ta largohu. Vendosim këtë copën e limonit. A, te ka e për të asjel. Për të asjel. Ja. Sa jo për edhe 4 minutave bëhet. Po, iku. Bëhet. Këtë mund të mashtrydhësh një çik aty. Ose ja. Ha. Ja. Do një tas, tjetër. Ta shtrydhëm edhe këtë pjesë tjetër të limonit, sa limoni mirë paska qenë kjo u shtrydhëm një herë. Kekonati. Po pra. Gjithçka çfarë shërbehet këtu, gjithçka çfarë këtu vjet në tryezë, po. Blihet kekon me përjashtime të rralla. Absolutisht që po. Ne kemi, e kam thënë edhe herë tjera, ne kemi bërë një marrëveshje me veten tonë, duke patur në studio vetëm më të mirët. Vetëm më të mirët. Sepse ti duke e marrë cilësore, kursen. Shumë e vërtet. Shumë e vërtet. Anglezi thot, e blej me një çmim më të shtrenjtë. Normal, jo shumë të shtrenjtë. Okej. Okay. Se luhet ke 200 lekë, shi, jo më shumë. 200 lekë, jo 2000 lekë, ë? Po. 200 lekë vjetra. Ose 20 lekë. 20 lekësh. Po. Por që e blej të shtrenjtë anglisht do të blej shtrenjtë, s'kam ta blej lirë. E vërtet, të pastaj. Dhe një kokër dhe marr lëng aq sa më duhet. Do shkoj të marr 5 kokra në një dyqan tjetër dhe nuk nxjerr 100 ml lëng. Sigurisht. Kështu që prandaj gjithmonë në këtë studio do të shikoni vetëm më të mirët, vetëm produktet më të mira që mund të gjeni në treg. Dini shumë mirë që Konadi ka një gamë të jashtëzakonshme të produkteve, nga më të veçanta, unë kam qejf ta theksoj këtë pjesën e produkteve të veçanta, se ndonjëherë kërkojmë ca produkte që mund të shikojmë në televizora, në YouTube, ku diun, dhe themi, "Opo, nuk e gjejmë në Shqipëri këtë. E gjejmë që ç'kemë të mjafton të shkoni të bëni një xhiro te Konad." Çfarë do lloj gjëje të mundshme? Do habiteni me gamën e jashtëzakonshme të produkteve që Konad ka në Shqipëri. E po, të kesh standardin europian për një çmim shqiptar, më mirë se kaq, nuk e di domethënë. Ndërkohë përveç kësaj, ju e dini shumë mirë që në studio ne kemi sallamet tona, që ne i promovojmë shumë sepse sallamet, salcicet janë një pjesë e pothuajse e përditshme e tryezave tona, të gjithë i konsumojmë dhe e rëndësishme është që kur konsumojmë produktet ose nën produktet e mishit të jenë të sigurta, të kenë një burim të sigurt dhe këtë siguri ja u jep vetëm marka tona. Sepse tona që në vitin 1992, korçarët e tonës praktikisht bëjnë të mundur për zgjedhjen e erëzave, mishit e të gjitha elementëve që përbëjnë pra një salam ose një nën produkt të mirë të mishit. Kështu që zgjidhni tona, pas edhe gama. Gama e produkt ka salqiqe, salqiqe, biqi, deri, pule, ka salam, ka luciana, ka turist, o, sa gjërat mira, ka pa fund, do më thonë të cilin ju realisht mund të t'i konsumoni. Ha, që ishin me mua këta? Po mine, s'ka që. Janë të poshtër. Atërë disha të themë qikë që shikoni konsistencën e supës, pa i hedhur as vejz, as miel, që ndodhë që dhe mund të atrashim në qikë po. Një. Por, mënyra e prerjes, në qofë se do ishin prerë në kubik, si patatja dhe karota, sigurisht nuk do t'ishte kaq e trashë supa. Unë do t'a fikë, zonja Vjolca. Po t'a fikë, dhe t'vazhdosh. Ta thikë sepse kam frikë se mos më grejt më shumë temperatura edhe ta sjellë vetëm pas pak. Po, shumë mirë. Sa e bukur që e bërë sot për të ngjyrën. Po, ma qek për të kotë. Po, pse mi? Po, pse mi? Po, pse mi? Unë kam mbaruar punë me bukurinë. Ishte vërtet. Kam punë veç me cilësinë e këtyre që gatuaj. Po, edhe bukuria cilësi është. Edhe bukuria cilësi është. Po. U plakëshim gjithë së të hajde. Ja, Revi. Po, nejse. Të të shopim. Okej, okay. Do t'ju rikujtoj diçka tjetër në këto momente, për para se të bëhet supa, të fillojmë servirën, për para se të servirën edhe recetën e dytë të parën praktikisht, që e kemi realizuar dhe është në furë për lëmë të pikse të pak, ju rikujtoj që të gjitha recetat e zonjës Vjollca, e cila po qesh akoma, se e ka me bukurin gjitha shumë. Jo, më kujtoj diçka me. Ha, më thuaj. Jo, jo. Se thua, më thuaj pasaj. Jo, mund të thuaj, por nuk e them në ekran. Okej, okay, më thuaj pasaj, pra, mua e them unë. Ekran nisër. Shiko, ju rikujtoj edhe një herë që të gjitha recetat e zonjës Vjollca dhe të gjitha pjesët e tjera të programit, keni mundësi të ndiqni në kanalin tonë zyrtar në YouTube, që është Reze Dielli Official. E veçanta, super e veçanta, në fakt, është që kjo zonjë të kanali YouTube, të kanali të kërësitat e saj, nëse shkruani të pjesa e... Qfar ka? Qfar ka? Mm-hmm. Ja të shkruaj të gjitha detajet dhe përbërësit, qfar kam? Nëse...
mori pozicion sikur do bëte vrap, sikur është kjo BCTV-ja. Po kjo e ka unë me shvecin e erës. Nëse klikon ke data dhe në YouTube, të del receta poshtë, sepse mund të hapësh, po nuk të del për momentin. Kliko reze tjeli, aty ke poshtë figurës, dhe aty të del edhe... Ta di gjitha, i ke të gjitha të shfaqur aty, këto përkore. Edhe receta dhe interpretimi se si do të vazhdojmë recetën. Tani, unë të më planëciri me datë recetën e parë, zonja Dhjolca. Po pa tjetër. Më ta sjellë mu, jo. Se këtu do të afrojmë këti, bashkë me lëngun e limonit këtu, dhe këtë. Jo, lëng limoni unë do t'i hedhë. Okej. Tani gjatë zjerjes. Po, dhe më pas e cili në pjatë i hedhë sa të dëshëroj vetë. Ju lutem të më konfirmoni pak të ndëruar kolegë të mrekullueshëm të regjisë, se edhe sa minuta kemi në dispozicion për të dëgjuar më tej programin, pa shkuar në publicitet, edhe 2 minuta, wow! Unë ndërko, po sjell, dalë. Një recetë kaq e thjeshtë, me kaq pak përbërës, Në su e mrekullueshme, e thjesht. Unë e kisha pra të? E kemi lënë shumë? Në qikë më pak duhet e lënë. Me vërte? Po. Sepse ne dhamë e bërtitë me ulëritëm aty që... Po e verdhë është? Ja, e verdhë është, po ja, këto janë ersuar në qikë, po nëse në kohë jemi shumë mirë. Shko qyshe. Dhe hashtë i shumë. Sa e shishme që është? Është e mrekullueshme. Aqë e thjesht për të realizuar sa nuk kam. Do njëherë, ore, kohët nuk thonë, është më mirë të dishtë se sa të kesh. Ja, kjo është rasti konkret. Gjumë ato që kanë shkojnë atje, hanë peshk në krip, hanë qëfar të duan në restorant. Po, sa dhe peshku në krip nuk është në i gjë kusht dhe se qa. Jo, shumë shishë. I shishë më është, pës është në i qëndi e madhe. Ja, absolutisht, ja. Në mund të apojmë edhe në shpi. Në mund të apojmë dhe këtu, më. Tani, të servirim pak edhe supën. Dhe, si thot populli, ju puth hala në dy faqet. Në fakt, jo, me zonjën Dhjolca përfundojmë tu, se pastaj kemi pjesët tjetër të programit. Qështë pëse ka dalë kjo shpreja ju puth hala në dy faqet? Hala, së është në një qudi e madhe të puth në dy faqet? Një halë. Mund të të puth edhe në një. Mua më puth hala ime më puth në gjitha faqet. Se unë kam shumë faqet. Po dy faqet. Po jo, po kam shumë. Kam një, dy, tre, katër. Kam tre faqe, ja, këtu tre faqe këtë, kam gjashu, kam faqe për gjithë lagjet. Êshtë bërë shumë i vështirë, e ditë. Për mua e shumë. Me që jemi këtu, ta përshëndesim i qik halën time, që e dua shumë, se një halë kam edhe unë. Unë përshëndes halën e Albanit dhe respekte për gjithë familjen tënde, por... E dashuroj e dua shumë halën time. Po dhe unë e dashuroj e dua shumë halën time. Po. Gjithës i një halën në vetë. Një halë këtë ti? Një halë. Edhe unë kam një halë. Një, po e kam sa për 10. E kam halë të Florinë të kam valaj me thënë të drejten. Kështu që i puthim halat, dhe që doli ajo fjalla puth hala dy faqe. Dhe unë kam shumë faqe për të puthur. Dhe që unë kur klasë në telefon me halën time, më thot sa e që do mbyll telefonin, mirë shpirt e halës, sot puth hala në dy faqe. Ja, e shikon. Falemderit, falemderit shumë që a gini ndjekur dhe pa tjetër do rikëthemi sërish në sezonja Dhjolca me të tjera recita mirë. Pa tjetër bashkë mirë pashë. Shkojmë publicitet dhe rikëthemi vetë pas pak.